practică de planificare, iată asta, atacul între activi de scetele antare, deci can pro obiect, o să perfect din activi, un buștoin, o să tăștăm noi. Eu ne concurență să ne vândăsită trecută probașcă. Nene, nici ne deașă. Știi de antare, angajăm, pentru mă spătur mi distrure restricțiune de reia, ne transferim ți-o reia de împrender pe primeve, te papara și cură ce numărohă, ne listă ne ține așa obiect, e anexe 3, de câte tractăm. Cum mă dăge pe să nu-l luam? Tu e ca. Haide și când bașc să te din moiul. Politic, economic e social të këti komuniteti. Këtu mbaron punime e varur. E varur sepse gjithë literatura që më nevojitet duhet të kaloj pikërisht të ky shirit. Literatura që disponoj në shiritat e mi është mbushur me një variacion zërash. Aty është e gjithë shoqëria ime, duke filluar që nga jo gjimnazit të cilin e kam kryer në qytetin e Laçit. Këtu janë disa fotografi dalë me shokët pas aksidentit. Janë pikërisht ta shok që me qizonin pa përtuar asnjëherë. Por në fakultet ndryshon të çdo gjë.
Mësimet tani më nuk ishin një dy faqe, po volume tëra, e kështu që shoqërizëtimi i duhet sakrifikonte më shumë. Nga natyra ti, studenti është i prirur për të sakrifikuar, kështu që ndihmë ishte garantuar. Shpërblimi më modest ishte një shirit me muzikë. Me shoqërim kaloj orë të tëra, i varur dhe i pavarur. Është kënaqësi të diskutosh me anglen për problemet e historisë, sepse nga smohet lehtë, por unë si jurist për shkak të saksisë dal gjithmonë më i fituar. Në kohën e lirë, më pëlqenë vetëm shëtis, por edhe të luaj shah. Kjo është një lojë që unë kam mësuar tani vonë, por kur los, më çlodh, më jep një kënaqësi më të vërtetë veçantë. Të pavarura janë ato orë kur shokët e mi flenë dhe unë studoj me zërat e tyre. Edhe unë fle, po gjithmonë u pak se shokët. Qu'est-ce que vous faites maintenant? Ou bien de quoi s'occupez-vous? Voulez-vous la réponse en français ou en albanais? En albanais. Po studioj literaturën për kace të temës disertacionit që kam në dorë, duke skeduar materialet që më duhen, por gjithmonë palëm pasdore detyrimet të tjera. Po me vendishtë? E kam mbrojtur. Mbasi incizoj materialin në majtofon, nxjerr shënimet për kace me anë të makinës ose pllakës, në shkrimin Braille, i cili ka 63 kombinime. Këtë material mund ta shfrytëzoj me anën e prekurit. Kur e përfundoj përpunimin në plot të tij, mund ta hedh atë në shkrim të zakonshëm me anën e kësaj makine të cilën unë e përdor lirisht. E gjithë kjo është shumë e thjeshtë. Vetëm duhet punë, vullnet e pak orë gjumë. Nalat. Feu me apa mjelës, më shpejt, po, më fort, et, et, më shpejt, po, për lartë, kri gjuri, du, du gjuri, hop, hop, po, krize të dhe, ullje krize, ullu, kriu, shpejt, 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 më shpejt, marje, po, po, lartë, përse më lartë, po, shpirov. Sinan në orën 5. Assiste l'Assemblée et le Conseil de l'exercice de leurs fonctions de contrôle de l'exécution du budget. Article 206, per. Article ajouté par l'article 17 du traité modifiant certaines dispositions financières. L'Assemblée, sur recommandation du Conseil qui statue à la majorité qualifiée, donne des charges à la Commission sur l'exécution du budget. À cet effet, elle examine à la suite du Conseil les comptes et le bilan financier mentionnés à l'article 205. Ainsi que, le rapport annuel de la Cour des comptes accompagné des réponses des institutions contrôlées aux observations de celles-ci. Article 207. Le budget est établi dans l'unité de compte fixée conformément aux dispositions du règlement pris en exécution de l'article 209. Les contributions financières...
të shkruani me biz në përplaka tuaja nga një fjali të bukur. Kujdes! Pra, sot folëm për motorët me djegje të brendshme. Orientimi në natyrë për ne ka një rëndësi të veçantë. Ai na aftëson jo vetëm të përfitërojmë saktë, por edhe të orientohemi saktë, të kryejmë në mënyrë të pavarur ato lëvizje që kanë rëndësi jetike për ne. Mund të rrezoheni, edhe të vriteni, dhe një edhe mund të qeshet tallët me ju, por kur të mos tërhiqeni. Në jetë do të keni suksese dështime, do të keni edhe përgëzime, edhe në qeshje, por një gjë është e rëndësishme. Sa më shumë të mbështetin e forcat tuaja, sa më të pavarur të jeni në jetë, aq më shumë ndihmë e simpati do fitoni nga shoqëria. Dhe kështu tashi, ne po mbarojmë këto mësime këtu në natyrë, duke ja lënë vendin orëve të tjera që do zhvillohen klas, lidhur me përfitimin dhe orientimin në natyrë.